200 me rësfitu në pabokur gjonë. Edhe për një me sfida është, o pe bojmë krejt, o nuk pe bojmë asë një. Pe bojna krejt bashkë më nuëmës, ose bojna heq. Edhe tani vendosa që mos me bu. Gjatë ditës, ju keni për detyrë që në qifte të puthëni në buzë. Çdo dyshe vlen 2000 euro dhe në total mund të arrisni çmimin për 22000 euro. Puthjet nuk duhet të zgjasin më pak se 5 sekunda. Për çdo refuzim paratë humbasin përfundimisht nga totali çmimit të madh i cili aktualisht mund të arrihet maksimum 190000 euro. Rej më këto? Hajde, Ari, mos më nai gard, po është 1 minutë. Jo, për një mes po minutë. Jo, 1 minutë, 5 sekunda. Se ku mbosi janë nesër me zgjedh. Me dorë, unë thash paska me buk tap se më janë nisë çunë. Dyshet me emrat e thënë nga vëllai i madh duhet të gjejnë njëri tjetrin për 15 sekunda për ta realizuar detyrën. Çunë? Santi Buçi. Santi! Jo, jo. Ka shans. Varet. Se ju pe? Po që e fëtani. Po që e fëtani. A vesh për që atë ju atë që më fëtë pramë? Nuk pute! As kisha pute për! Shite Adri. Hajde rja, shtini bre! Hajde, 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 hajde! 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 Lumi Plerando! Se bëj, ja. Une nuk pëtham që nuk e kisha bon ashtë ari, ama më dhe poshtë dhe dhe reagimin e Vlerando së ari që asë nuk tentoj me mërë komunikim, ma bilim me pulla, apë bojmë, apë sve bojmë. Shko, Vlerando, që shko? Mirdal! Upam! Edhe ajo tentoj dhe më thondishti me bon, po në do një blokët zgjëtëj për mija. Njani me e lëfke numërin tjetër e ta pulës, hajdi. Lumi! Santi! Ajt, jo, maj! O, ta hozëm, rëj! Ta hozëm! Jo, jo, që po në? Qështo? Pasha, zotin, qështo si akum bo? Akum bo qështo? Lete, Santi. Mirdo! Allah e mafti, grunë temë, së mreshe me putë, po ma qëtë me putë gratë e huja. Mirdonja ka një lidhje jashtë që ka shpenzu shumë ko për me ardhë dhe rinki ditë kërësët, edhe nuk du me apo më rollat dhe asoj qike, jo për 2000 euro, po ku me ditë përsa. Dhe putë e janë bërë, a? Me e dur një këna po të shtu. Shqipe dhe të janë do. Nësë pa pari dhe janë. Kylli dhe Ardi. Ka! Sfădă-mi.